Gjatë kësaj jave pritet që të ketë mot me diell dhe të shënohen temperaturat e larta. Sipas meteorologut Besim Aliu, temperaturat më të larta gjatë kësaj jave do të lëvizin nga 18 deri në 30 gradë Celsius. Duke filluar nga sot do të kemi mot kryesisht me diell, temperaturat minimale kanë lëvizën nga 5 deri në 12 gradë Celsius, maksimale gjatë gjithë javës do të lëvizin nga 18 deri në 30 gradë Celsius. Do të thotë sot do të jenë temperaturat më të larta deri në 30 gradë në rrofshën e Dugagjinit, në rrofshën e Kosovës deri në 28 gradë Celsius. Për momentin temperatura në shtetin Ferizajt është 17 gradë Celsius, lagësia relative e orit është 58%, e dushmëria horizontale mbi 20 km, kurse presioni atmosferik është 1021 milibar. Kemi erë të lehtë nga ona e veri perëndimit, shpejtësia së cilës po arrin nga 0.5 deri në 1 metër për sekond. Indeksi UV do të jetë i lartë, do të thotë që në kupton se në orët e mesditës mos kemi kontakt direkt me rrezet e diellit, pasi që indeksi UV është diku në vlera 8, do të thotë i lartë. Pastaj ditën e martë do të mërkur parashihet që vend e vendet kemi riga lokale të shiut, kryesisht në Dugagjin, në pjesën e Dugagjinit, kurse pjesa tjetër e territorit do të jetë me vranësira të shpëndara dhe intervale kohore me diell. Sasitë e rreshjeve në javën që lëm pas ishte 11 litra për metër katror në shtetin e Prizrenit, kurse vende tjera në Dugagjin kishin sasinë e rreshjeve 1 deri në 3 litra për metër katror. Edhe në vendet e rajonit pritet të ketë mot me temperatura të larta. Një gjendje e tillë nuk në ndodhë në vendet e rajonit, pasi që në Macedoni temperatura do t'jenë afërsisht në gjashme me Kosovë, dikon 30 gradë Celsius, me rrofshën e Dugagjinit. Në Shqipëri temperatura do t'jenë deri në 30 gradë Celsius, qyteti më i ftoftë do t'jetë Peshkopia dhe Kurqa, kurse qytetet më të ngrohta do t'jetë qyteti i Tiranës, Beratit, Gjirokastrit dhe qyteti i Fierit. Në Maltezi temperaturat maksimale do të arrijnë deri në 28 gradë, sot do të jenë edhe në Luginë, në sot 28 gradë Celsius. Sa i përket Ferizaj, temperaturat maksimale do të janë rreth 27 deri në 28 gradë Celsius, ndërsa ato minimale do të ulen deri në rreth 8 gradë Celsius. Ferizaj do të jetë me këto temperatura 27-28 gradë maksimale, minimale do të ulen deri në 8, ndikon 9 gradë Celsius, dhe që nuk parashihet kemi ndonjë rreshje të themi ashtu vetëm do një rreshtje lokale mund kemi, por që rreshtje frontale nuk parashihet, edhe sasia do të thotë do të jetë shumë e vogël. Më shumë thash do të ketë në rrofshën e Dugagjinit, kurse pjesa tjetër e territorit mbetet edhe me tutje me deficit të rreshtjeve. Krahasi nëse pranverës temperatura që po shënuan janë mjaft të larta.